Mirdita, me qenë se Edi Rama në vend të paraqitjes dokumentave zyrtare për të vërtetuar pronësinë e nënës së tij të ndjerë dhe familjes saj për 224.000 metra katror tokë në zonën më turistike dhe më panoramike të bregut, të cilat ai në fakt nuk i ka, sepse ato dokumenta nuk ekzistojnë, u përpoq që mungesën e tyre ta zëvendësoj me sharje, me fjalë të pista prej ordineri, kërcënime banditeske, gënjeshtra dhe mashtrime të trasha dhe banale. Për t'i dhënë mundësi të sqaroj publikun për dosjen Gjipea dhe lidhjet e tij direkte me këtë dosje prej 224.000 metër katror tokë, unë sot po i drejtoj atij publikisht disa pyetje. 1. A keni deklaruar ju Edvin Gjipea me datë 24 maj të vitit 2024, po citoj se unë dhe ndjera nëna ime nuk kemi kërkuar kur një metër tokë? 2. A është nëna jote Aneta Rama Koleka së bashku me kolegë të tjerë palë në gjyqë me shtetin që ka kërkuar 224.000 metër katror tokë në Gjipe? Në rast se po, pse mashtrove publikisht me datën 24 maj, fole në emrin tëndë, por dhe në emër të të ndjerës nën që nuk të përgjeneshton dot? A e dini ju, Edvin Gjipea, se mashtrimi publik është vepër penale dhe mashtrimi publik në emër të njeriu që nuk jeton më është vepër penale dy herë më rëndë se e para? 4. Nëna ju e ndjerë nuk jeton më. Pra, ti dhe Olsi jeni trashëgimtar të saj, apo nuk jeni? Mos do thuash se është vetëm Olsi? 5. Si ka mundësi që këto 224.000 metër katror tokë në Gjipe, në zonën më panoramike dhe më turistike të bregut, nuk ekzistojnë të regjistruara në kadastrin e kohës së mbretërisë, kohës së pushtimit dhe kohës së komunizmit, nga pronarët që të faqen sot? Shtoj këtu se familja gjyshit tuaj, Petro Koleka, ka patur ministër të Enverhorës, por dhe vetë gjyshi yt, Petro Koleka, nuk ishte njëri pashkollë. 6. Çfarë të lidhë ty, kryeministër, me nderë shtetar, me një tokë e cila nuk ka qenë kur e regjistruar në kadastrë si tokë e familjes tuaj, dhe ju nuk keni asnjë dokument që të vërtetoj se regjimi komunist i Enverhorës e konfiskoj apo e shpronsoj atë? Lidhur me këto pyetje, pres një përgjigje të kthjellë dhe të qartë para se unë të vazhdoj me pyetje tjera të cilat ndriçojnë në mënyrë përfundimtare grabitjen e 224.000 metër katror tokë nga Edi Rama, familjarët e tij Koleka. Faleminderit.